Unë janë... Çfarë baza? Unë mas pare, kur njeriu Po, piskep... Ku është... Se çfarë kapaciteti pas ke ti, pro, hajde, thuje. Po çka ke Që kallzu sa ti? debata në Po, çka ke vetveten, kallzu e jo ti, në ego, o, por ti, debate- Debatet e tua, cilat janë, hajde se Që ta tregoj, debati im për shembull dje, që që po ta tregoj. Debati, nuk janë a kanë po shumë don të me dëgju rëndësishme, cili debat? Ekstrem shumë, debat ti që ke bo, çfarë rëndësie ka pas, thuma. Lu do të me këto kret, do të me. Thuma, A dush me çfarë ta tregoj? ngjarje ke kallzu ti? A po do me Veç di- thumi ngjarje që ke kallzu ti, që wow, kanë bo njerëzit nashta mrena dhe jashtë, ose kanë bo e wow. A? A po dëgjon? Që i ke, këta mrena që i ke çudit, wow. A, po- Edhe jashtë ata që i ke çudit. Për çka? A, po Për do me ni? shtet, për sene. A, po Që do i me ni, din, pra? A kush Ti pagun vetë po tatime, jep- po kush fole dhe pagun? vetë po jep përgjigje. Çka? Për këngëtar, filani fisteki ky, a, filani, ashtu. Çfarë shpirti ke jep ti, më thuj? Çfarë ndjenje ke jep ti? A, po Hajde dëgjoj- thuma. A, po O do ti, me dëgju? Po foli me ty. Pa, po do me dëgju. Çfarë ngjarje ke kallzu ti, më thuj? Çfarë ngjarje ke kallzu ti që ke A jep? po do me dëgju? Thuma ti mu një. A po do me dëgju? Filani fisteki, A po e do me rrita, e dëgju? Hajde, bona, hajde e këtu, hajde, qita. hajde, lutem. Ej, Hajde, hajde. mu ma. A po do me dëgju? Se unë ta një, O, një Zot shumë na ruaj. mirë. Po ti vetë po fol, vetë po e përgjigje. Po të krejt po t'i jep jo, nëse ti Pa, s'de me po mi do me kthy, dëgju. hajde. Po A, t'i po jep do me se ti dëgju. s'de, se unë po të Çfarë kallzoj debate krejt. kemi pas na dje? Çka bën ti? A ka qenë i mirë? Debatet e tua, për Pa çka je po? dëgjo ti çik, mëso me dëgju, o ti. Po, hes dëgjoj O, ty Ludic, une, hes se dëgjo. ti je- ti kur Dëgjo, të je Ludic, s'ke jap. dëgjo. A po do me dëgju cili debati? A po do me t'i dhon përgjigje? Hajde fol. Që Po, unë me Lapin, për shembull, kishim dje Nëse- bisedimet. Fantastike. Unë çaj kumni, qëto çaj O, ti kumni s'po- unë flas, s'foli çka me keni- ti. Veç A pak. kjo shtëpia e madhe? Oj, o djal, unë çaj Labinot ka kumni mema. po foli personalisht, që kom kalu edhe kom ec, edhe do me ku e- dëgju? ku e ke pas Fjolla, mirë ama ta ka kom jep. diçka te ty. Ti. Se shembull ti kur e hape dje derën e lavanderisë, e disa me qef të ftuam hajde me ne, rrini. Ti nuk erdhe. Se po bisedonim gjëra shumë bukura Bukura. dhe kemi qef Për ta shembull, dëgjojmë këtu edhe para një mendimin jave, tënd. unë edhe Alba kena pas një debat që kërë shqiptaria ka kajt. Po ti s'din. Edhe dje. Që ato Po ti nuk e s'din. kumni, çka Pa ti s'di s'din une? që ti s'kini ato. Fjolla. Kej shqiptaria Dje, ka kajt. kërë, ta garantoj. Rregull, ajo në rregull është. Ja ke nis me Për shembull, japën. dëgjo, Po, dëgjo. Tone që atë Ka një kupon debat. nuk e dhonën. Prit, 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 Po, ka një ke- debat. E sa afrohemi aty, pse mbërtasim, e sa afrohemi aty. Po, kjo si bërtat kjo ajo. E sa afrohemi aty. Po. Ka një debat. Që mos mbërtasim, mos Se me mbërtit. ty, Mu mos vjen shumë mbërtit, keq, unë kom mos një ndryshe, mbërtit, po të këtu lutem. se për mu je shumë zero. Okej. Dëgjo. Ti A ti po je vjen zero, zero, jo une. qetëso. Ti je zero për mua. Ka dalë se më Qetëso, telefon. jena thuj të zero. folë si Ti je njeri. zero. Mos i thuj Ti je zero. zero. Ti ty ta ç'ta kum dhënë Hajde, notën. Ti je hajde, zero për mua. Artan, Artan, Mos i hajde thuaj këtu. zero. Rregull. Artan, hajde këtu. Eh. A kena pas një debat këtu fuqishëm, apo? Bu, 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 bu. Edhe bashkëbisedim. A kena shku me bisedu si Emocional. njerëz para Rregull, kamerave? A jena Ajo shatu? është A ka qenë personal debat? mes juve. Prit, Jo prit, personal. Prit, prit, Më prit. nej, bashkë që e keni bërë Prit një debatin. sekond. Se ishin Unë nuk jam personat dhënë. aty. O, dëgjoj Ama jo dhe se u po mblodhëm dëgjoj. ne O, njëri me a ki tjetrin musi me bashkë. dëgju? O, ti djal. A ki musi me Unë- dëgju? E po dëgjoj. Kom pas me Ardi, Ardi tu, që tre, dy veta A ti mund ta them unë një gjë se ju Ne keni ta kujt ta vazhduar. kujt. Të lutem, A kena dua ta pas them debat diçka me për rëndësi. muzikë? Po. Prit një sekond. Kujnë takor, se takor, të të. Çka me besu du me te ku ti s'nje muzikë? E, çka Që po? çfarë? A, unë s'e një muzikën. Pse po munduesh Po ti pse me ngacmon ti, muzikë? Fjolla? Nuk është gacmim bre. Se unë që kum thonë. Po o ta ti them zot- debatet mira. Ej, o ti Okej, djalo. do që- Si ja Ti përmend mos debatin marr, ki ka emocional. çik, Prit një o ti. sekond, do që Ki ka çik ti a me kena çik pas nuk një keq. debat bukur që tu Se nuk me ki Fredin, ti unë edhe stash ti. I bukur, i vogël. Një. 2 minutë, Qërëm 3 minuta, qa po po? them? Ti Me stash Klodin. jetës nuk ki. Me Klodin, kum pas Ej, debat o, fantastik, qërëm Klena, që tu. Ti stash Ama pse jetës. mbërtish? Edhe atë largoj ty, Një fal. tone ti Atë largoj nuk ty, je. S'ki, atë largoj ka ty. çik ti me mqit Klodi, mu vetëm unë kapi. Muzik, harroje ti, se Prit unë jam ma e Me mirë se te Benitën, në muzik. kena pas Edhe ma e debate drejtë dhe ma fantastike. jepi shpirt, se te. Fjolla, dua të Se them te, diçka. unë jepi shpirt. Po, tash s'muj unë Edhe u ti. kry. Unë Unë s- jepi shpirt, zjepi zemër për muzikën. O, Fjolla. Ky është po, dallimi po, jam edhe po, po, juti. Ti Ama çka të bisedojmë?